MC Lucy, një nga podrumat në Kosovë ma i madhi në fakt është, veç është sezona e korrjeve, kjo është grunë prej Randobravës. Prej Randobravës. Kolona gjatë është duke prit për grunë. Që ky traktor është i Opterushës, është traktor i luftës. Me den nga Nina Opterush, 98-ën. Kur u kall Opterusha, kemi shku mi marrë gjona ushqimore që i kanë mitë. E kom vozit që ton ka kisha aty, trup mira. Edhe jashtë janë duke prit. Koha mire, falë Zotit ka marrë, bereqet ka. Se pjo bika me prit pak. Që është do me thonë sistemi solar, mu furnizu mulliri me rrymë, teknologjia me diell, pështim. Në Kramoviqe po planifikojnë me mbush këto, po ende në praktik vetëm çka është folë, që po bëhet në teori është folë, në praktik san ende s'ka fillu. Kjo është kolona që presin radhë për me ardhë në peshore, fillimisht traktorin ba matët komplet me grurë, pastaj ka del thatë edhe nxirret kilogrami. E, mashallah, plot, plot. Pastër, bukur. Jam duke shku në turne në Fortesë, ku po zhvillohet turneu Dëshmorët e Martirët e Fortesës, veç u ndalëm. Turniri për dëshmorët e martirët në Fortesë. Kjo është Krushës tu. A i një armi pa ndeshjet, a? Për Krushës, a? A i një të rregull, a? A ka ardhë Azizi? A. Arno.